Lajmi i liberalizimit të vizave të Kosovës padyshim ka qenë një lajm emocionues që ka gëzuar dhe në fakt i ka vënë vulën një valet e gjatë stërmundimesh për të arritur në këtë pikë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka bërë me dije lajmi me anë të një postimi në Twitter, e po ashtu ka pasur edhe dalje të rëndësishme të këtij informacioni nga krerë të tjerë, qoftë nga presidenti Avjosa Osmani, e po ashtu nga politikanë të ndryshëm të Kosovës. Unë kam një lidhje direkte Tom Gashin, që fillimisht e uroj për këtë lajm kaq pozitiv dhe kaq të mirë. Dhe të lutem, Gashi, përpiqemi të shpjegojmë pak çfarë ndryshon politikisht në marrëdhënie me ndërkombëtarët ky pozicionim tani më deri diku i barabart i Kosovës me të gjithë. Po faktikisht është pyetje e vështirë që po e bën, është tepër politike. Besoj që është vetëm përmisimin i padrejtësie që neve na është bërë dhe kjo padrejtësi ka filluar për gjithë regionin më herët. Tani janë 33 vite faktikisht që u bën që ne nuk lëvizim pa viza dhe këto 33 vite janë prej që filluan luftat në Jugosllavinë në vitin 1999 e që i shkaktoi Serbia. Do të thotë ishin lufta të përgjakshme duke filluar nga Slovenia, Kroacia, Bosnia dhe që përfundoi në Kosovë. Mendoj që tani para 3 ditëve që na u hoqën viza për që do të jenë efektive nga një janari, maksimum nga një janari vitit të arshëm, një janari vitit 2024, besoj që atë që e thash është vetëm një përmisim i padrejtësisë dhe asgjë tjetër. Dhe nëse bashkësia ndërkombëtare apo shtetet të themi kështu e Bashkimit Evropian do të donin që të vëjnë një lloj barazie, do duhet që maksimumi i skeqes të na hiqen vizat kur janë heq edhe Serbisë dhe që duket që në paku ka qenë edhe Shqipëria dhe Macedonia e Veriut. Ti heqen vizat një shtetit të gjenocidial si që është Serbia dhe që ne të nëmbajnë të mbyllur, do thot për decenje të tëra, ka qenë krejtësisht e pakuptueshme, truri i njeriut zor ka qenë që ta kuptoj se cilat janë arsyet, po sa qështë që ne kemi shumë vite që kemi plotësuar edhe gjitha kriteriumet apo kushtet për të udhëtuar të lirë pa viza. Mendoj që është në një fitore themi e përmisimit të padrejtësisë dhe ajo që një pjesë së paku e zyrtarëve ndërkombëtarë që kanë deklaruar që është edhe puna e mirë e Zotit Kurti, respektive qeverisë Kurti, për luftimin e krimit të organizuar dhe bandave posaçërisht që janë në periun e Kosovës, por edhe gjithkund tjetër, sepse kemi pas me të vërtet një luftë të pamëshirshme për këto 2 vite sa kemi qeverinë Kurti, dhe që ai faktikisht është duke i realizuar premtimet që i ka dhënë në fushatën paraelektorale para 2 viteve, që sundimi i ligjit apo imponimi i sundimit të ligjit dhe punësimi do të jenë prioritetet e tij. A ka një skenar të fshet ky vendim për Kosovën dhe liberalizimin e vizave? A ka dhënë diçka në këmbim Kosova për të arritur këtë sukses madhor? Tani po e kuptoj pyetjen faktikisht që e bëre më herët. Kjo nuk është ndonjë kompenzim lidhur me atë që marrveshjet që u bën me Serbinë për normalizimin e raporteve, faktikisht se ne nuk kemi marrveshje të shkruar ende, dhe që ishin takimet me 27 shkurt dhe pastaj takimi i fundit që ishte në mes të kryeministrit Kurti dhe presidentit të tyre të Serbisë Vučić, që ishte me 18 mars, nuk është diçka që është duke në vend dhurat, nuk është diçka që kalçuar për, themi kështu, Zoti Kurti për tu arritur deri te kjo marrveshje dhe është si shpërblim. Do thot liberalizimi i vizave, pra po e them atë që përsërita disa herë është vetëm përmisim i padrejtësisë, por jo që është një dhuratë për ne qytetarët të Republikës së Kosovës për shkak të nënshkrimeve. Po ky moment nuk ka filluar tani dhe janë për më tepër, themi kështu më tepër se 12 vite të këtij procesi dhe tani duket që nuk ka pas më kurfar arsye që të mbetemi të izoluar dhe ishte diçka që është thënë edhe shumë herë përpara, por ishin, themi kështu, mujtë e fundit që ishte një indicje se liberalizimi vizave do të ndodhë, por jo, prapë e them, jo që kemi dhënë diçka për të fituar diçka, sepse kjo është folur në kohën kur fatkesisht ne ja dhuruam malit të zi para shumë viteve 8250 hektar, dhe atëherë ka qenë gjithmonë duke u trumpetuar që ne duhet të nënshkrujmë marrëveshjen për demarkacion me malin e zi, dhe do të na hiqen vizat apo do të bëhet liberalizimi i vizave. Ne humbëm një tokë të madhe të Kosovës që përjetësisht apo kur nuk do të na kthehet, vizat para do të thotë në ato vite nuk na u hoqen dhe jemi tani në një situatë të tillë saqë ne e dëshirojmë normalizimin me Serbinë, pa marrë parasysh që gjithë e dinë dhe nuk është e nevojshme të përsërisim se çfarë kanë bërë ata, por duket që i erdhi koha thjesht.
Kur e njëta gjë ndodhi në Shqipëri, Gashi pati shumë komente edhe ndodh shpesh që gjatë debateve që opozita aktuale këtu tek ne ka me majorancën përmenden disa pika, Berisha na futi në NATO, liberalizimi viza verdi nga kjo qeveri e të tjerë me radhë. A është ky sukses i faturuar për Albin Kurtin, apo është ky sukses i faturuar për Kosovën aty? Unë besoj që është për Kosovën, po sigurisht që jemi në Kosovë në momentin kur zoti Albin Kurti është kryeministër dhe ne kemi pasë një deklaratë shumë korekte të zotit Kurti, i cili faktikisht e deklaroi se kjo është merit, themi kështu, e gjithë atyre që kanë punuar në këtë drejtim, është diçka e mirë që po bëhet për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, ndërsa kemi pasë ambasador të huaj që kanë deklaruar që luftimi krimit të organizuar dhe, themi kështu, imponimi sundimit të ligjit nga kjo qeveri e ka përshpejtuar liberalizimin e vizave dhe ishte suksesi qeverisë Kurti, që mund të themi se suksesi është diçka që duket për këto dy vite, por jo që na është dhënë dhurat për të lëshuar për diçka apo për t'i dhënë diçka servis. Por nëse më herët e konsideruam, më lejo të ngacmoj në këtë pikë, nëse më herët e konsideruam si një moment që duhet vinte se kishte ardhur koha të vijë drejtësia në vende të tjera me radhë, pse ja faturojmë Kurtit, vetëm për faktin që kjo gjë vjen në periudhën që ai është kryeministër, apo ai ka bërë diçka që kjo gjë të afroj? Janë që të dyja. Okay. Besoj që ka bër diçka siç po thoni ju, dhe prapë e them që është luftimi i krimit, janë imponimi sundimit të ligjit, dhe janë thjesht themi një qeveri tepër stabile e cila është duke u luftuar krimin organizuar, kemi çështje të rasteve tepër tranda që përndodhin edhe në veri të Kosovës, por edhe gjithkund tjetër, dhe që mendoj që stabiliteti që është krijuar me këtë qeveri ka qenë diçka që gjithë kanë parë, por jo që na është dhënë vetëm për shkak të zotit Kurti. Çfarë mesazhi merr Serbia me këtë vendim të rëndësishëm për Kosovën? Po kjo është diçka e mirë që kanë ndodhur dhe posaçërisht është e mirë diçka që kanë ndodhur në këtë kohë, do thotë kur Serbia, edhe pse gjendet në presion, themi, por jo të mjaftueshëm ndërkombëtar, ajo tani më e din edhe një fakt, do thotë të pranimit të shtetësisë nga ana e gjithë bashkisë ndërkombëtare, themi të 27 shteteve të Bashkimit Evropian, edhe pse ne kemi 5 shtete që formalisht nuk na pranojnë, por nuk ishte asnjë abstenim, nuk ishte asnjë kundërshtim, do thotë në takimin që u bë në Këshillin e Evropës para 3 ditëve, dhe Serbia ka pasur deklaratë, themi, qesharake, jo serioze, do thotë që po i hiqen vizat në Kosovës, ndërsa vizat i blejnë vetëm për çështje të shteteve, që janë, do thotë, shteteve, nuk i hiqet të vizat dikujt që nuk e ka këtë kapacitet, duket që ata shpeshherë bi në kundërshtim me vetë vetën, dhe që nuk besoj që ka dikush një qytetar i Serbisë normal, që nuk e din që bashkia të përpare... Mendon që kjo sjell një ndryshim të sjelljes së Vučić në takimet e ardhshme që do ketë me Kurtin? Jo, ndryshim nuk do të ketë, sepse Vučić faktikisht është ai i cili deklaron, do thotë kemi deklarime më njëherë një ditë pas takimeve që u bën në Ohër të Maqedonisë, që ai nuk do t'i përmbush obligimet e tia që i mori, dhe pse prapë po them të panënshkruara, ai atë që e don dhe që e proklamon për më tepër se 10 vite është asociacioni i komunave me shumicë sërbe që kur nuk do tjetë, dhe besoj që deshtëm apo nuk deshtëm, Vučić e din mësë mirë që qëfar kompetenca ka Kosova si shteti pavarur, dhe ne sigurisht që nuk do të nënshkruem kur një që të tilë që t'japëm në të bëjmë, të formojmë ne një asociacion të tilë që do t'ishte piknisje shputjes e një teritori të marrë. E sola me qëllim bisedën këtu, sepse dua të të pyes për diçka të paktën edhe nga zhvillimi ditës së sotme, kur kryetari i kuvendit të Kosovës u shpreh skeptik se Kosova do të pranojë ndonjë version të asociacionit të komunave me shumicë serbe deri në 2 maj, kur pritet një takimi niveli të lartë në Bruksel. Kjo është ajo që ti po thoje pak a shumë dhe dua të ndalem pikërisht se sa mundet të ndezi situatën me Serbinë një gjë e tillë. Deshtëm apo nuk deshtëm, ne duhet të negociojmë tani me, apo takohemi thjesht me përfaqësuesit e Serbisë dhe ne nuk i zgjedhim kush janë ata, pa marrë parasysh që gjithë po e dim se çfarë karrierë dhe kush është Vučić, presidenti i tyre. Takimet do të ketë edhe në maj, besoj që do të ketë edhe takime në të ardhmen, por duke ditur që Serbia nuk i respekton as rregullat e bashkisë ndërkombëtare, thotë ato që merren vesh dhe lema gjërat që mvarën prej tyre, mendoj që atë që kërkon Serbia kur nuk do ta marrë, dhe atë që Kosova mund t'i ofrojë do t'jetë e pamjaftueshme për Serbinë. Kështu që
krye parlamentari, zoti Konjunca, ka deklaruar diçka shumë të vërtet, që Kosova kur nuk mund të pranoj një qështje të til, që me duar të veta të nënshkruaj një dokument për asociacion i cili do t'ishte tepër i damshëm, sa që jo që do t'ishte formimi i një teritori që mund t'jetë një Republika Sërbe, si që kemi në Bosnje, por do t'ishte faktikisht edhe tradhti kombëtar nëse dikush nënshkruan një gjë të tillë, sepse me nënshkrimin ton do t'ja jepni mundësinë që Serbia të jetë edhe më tepër involuar në punë të brendshme tonat dhe që kjo nuk do të ndodhë. Tani do të shohmi ajo pika më e nxehtë që kemi këtë ditë, janë të dielën faktikisht që organizon zgjedhjet e lira për 4 komuna apo bashki të cilat janë në veriun e Kosovës dhe një situatë tensionuar që gjithmonë vjen nga Serbia, do të shohmi se Kosova a do të mund të organizoj zgjedhjet e lira siç duhet të organizojnë në një situatë të tensionuar që Serbia sa herë që don mund ta destabilizoj faktikisht apo të tentoj të ta destabilizoj me manipulimin e një pjesë të madhe të tyre që quhen udhëhec të tyre dhe që janë non grata edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe që janë persona me të kaluar kriminale dhe që janë faktikisht të kërkuar edhe nga drejtësia e Kosovës por kanë ndikim të madh sepse janë të lidhur direkt me Vučić. Pastaj këto zgjedhje e kemi një deklaratë të mirë për këto zgjedhje nga zoti Escobar që ka deklaruar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do t'i pranojnë rezultatet çfarë do që të tjenë për këto 4 bashki në veriun e Kosovës, sepse kemi pasë themi prononcime të lloj-llojshme që ndoshta duhet të shtyhen për herën e faktikisht për herën e dytë që i bie se një herë i shtyhen ishin me 10 por nuk ka gjasa të ndodhi vitin kaluar por nuk i mbajtëm në dhjetor për tani do të mbahen. Dhe deklarimi i zyrtarit të lartë të SBA-ve ishte që pa marrë parasysh se sa dalin, do thotë qytetarë në atë pjesë nuk janë të gjithë serbë, ka shqiptarë, ka nacionalitete të tjera, përkatësi nacionale të tjera, dhe që do t'jenë të pranueshme, pa marrë, do thotë, do t'jenë të pranueshme rezultatet që dalin nga këto zgjedhje, sepse kishte deklarime të lloj-llojshme që nëse dalin me pak se 10% çfarë kuptimi do t'jetë. Por tani kemi një situatë të tillë, secili ka të drejtën e votës dhe me ligjet tona, besoj është njëjtë edhe në Shqipëri, nuk është e detyrueshme që dikush të dalë në zgjedhje, por nëse nuk e shfrytëzon të drejtën e vet për të zgjedhur dhe për të qenë zgjedhur, atëherë është çështje që pa marr parasysh çfarë numri do të dalin, ne dëshirojmë që të jetë sa më shumë, zgjedhjet do të pranohen edhe nga ne, do të pranohen edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe besoj që nga e gjithë bashkia ndërkombëtare. E kuptoj, dua të të falenderoj shumë, Gashi, është gjithmonë kënaqësi biseda bashkë. Faleminderit. Okay.